Përshëndetje, përshëndetje, po jemi këtu me parashikimin e datës 19 maj të 2025-ës. Një ditë të mbarë, javë të mbarë ju uroj. Ka për të qenë e mbarë sepse ndryshimet që kanë të bëjnë, mundësitë që na jepen tani e tutje, edhe pse javë që ka lodhje shumë, por do t'ja vlej lodhja, puna, bisedat, ndryshimet që do të kemi. Duket se pikërisht kjo ditë, që është një ditë shumë e rëndësishme, Jupiteri ku formon një gjashtëkëndësh, ku është një kënd që na ndihmon të zgjerojmë punën tonë, informacione të reja dhe të ndikimeve pozitive që kemi me personat që na rrethojnë. Përmirësojmë gjithashtu ndikimin e punës e të ekonomisë. Lajme shumë të mira që vijnë në lidhje me disa dokumenta apo disa çështje që keni lënë pezull. Mund të bëni aplikime, sepse ka një ndikim shumë të madh dhe madje nëse ka të bëjnë me ligjin, është mundësia shumë e mirë dhe sidomos e gjithë dita, por paraditja duket se është më pozitive dhe shumë madje ka të bëjnë me çështjet penale, ka të bëjnë me problemet që keni pasur në diasporë, njerëzit e juaj, të afërmit e juaj, dhe do merrni një gëzim shumë të madh nga kjo javë. Dhe shikoni dhe vetë do më kujtoni. Ka diçka shumë të madhe, që përfitojnë shumë, madje perfekte, pozitivisht binjakët, peshorja, ujori të dhjetëditëshit të tretë ose ata që kanë ascendente. Të kuptojmë, kanë ascendente në këto plane, domethënë në këto shenja, planetet japin mundësinë. Nuk është çështje për shembull që themi për shembull sa mund të shkoj dashi me demin ose sa mund të shkoj shenjë të tilla, por nëse përputhen planetet, ndikimi i ascendentes dhe nga ndonjëherë dhe planetet e juaja në planetet e të dashurit tuaj apo të dashurit tuaj të dashura juaj, pra ka një ndikim shumë të madh dhe pikërisht për këtë po flasim që ka të bëjnë shumë kjo ditë dhe është një ditë shumë e rëndësishme. Dhe kjo ndodh pikërisht tani nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 17:30, shfrytëzojnë në maksimum këtë ditë, edhe pse është ditë e lodhshme, edhe pse ka shumë gjëra, por njëkohësisht është edhe një periudhë mjaft fantastike për të mbyllur problemet, çështjet që ju keni, një herë e mirë të shkuarën dhe të shikoni për të ardhmen, se e tashmja është e ardhmja po vjen dhe është mjaft pozitive. Për sa përket disa ndikimeve që kanë bëjnë ose disa takime që do keni juve tani e tutje, është dhe mundësia shumë e mirë dhe tepër pozitive, ku çdo gjë shkon mbarë, çdo gjë arrihet në lidhje me gjërat e juaja ekonomike financiare, me gjërat e juaja që kanë të bëjnë me një pronë, me probleme, do zgjidhet, e kështu me radhë.